Ashtu si që planifikua nga Ministria Arsimit dhe Drejtoria Arsimit, të gjitha shkollat filore dhe të mesme të komunës së Gjakovës sot ka nisur mësimin e rregullt në kuadër të vitit të ri shkollor. Bile për të parë mbarvajtjen e këtij procesi, institucionet arsimore erdhën për të vizituar zyrtar të Drejtorisë Komunale të Arsimit, por edhe deputet antar të Komisionit të Arsimit në Kuvendin e Kosovës. Në emën Drejtorisë Komunale të Arsimit, në emën tim personal, urime për fillimin e vitit të ri shkollor, urime për ju personalisht, për nxënës, për mësimdhënës, ju prit të marrë sukses. Nuk do të thot vetëm ambienti i hapur, nuk do të thot vetëm ajo që ka shifet, por në fakt është gjithë ajo që ne presim dhe po pun, nështë po investojmë çdo ditë, është pikrisht koha kur mësimdhënësi, kur profesori hynë brenda hapësirës së klasës dhe unë mendoj që aty jepet gjithçka dhe nga ajo normal se del edhe rezultati i nxënësve. Unë ju uroj punë të marrë, ju them që po, çdo herë do ta keni mbështetjen sepse kur shifet puna juaj atëherë normal që edhe mbështetja jo nuk do të mungoj. Jam thelli bindur që gjimnazit tashmë kanë ndryshuar, jo vetëm me fjalë e lafe se jeni ngop me ato, por kanë ndryshuar me vepër. Normalisht kjo gjitha është kontribut i kuvendit komunal pra të marë që i atipohen këto suksese, por edhe stafi të arsimore cili me të vërtet janë të punu në mirë të jashtë zakonshme. Për vitin e ri shkollor 2018-2019 ka folur edhe kryetari i komunës së Gjakovës, Sardian Gjini, duke u fokusuar në rëndësinë e arsimit për të ardhmen në një vendi. Unë ju uroj një punë të mbarë këtë vit, mësime sa më të mira. Duhet më ju thonë që të ejtën i kom taku drejtorët e shkollave, kom bisedu me ta një kohë pak më të gjatë, kom kërku që të arrisin seriozitetin në shkollë, kom kërku që të kujdesen për higjienën, të kujdesen për oborët, të kujdesen për nxënësit, për mësimdhënësit. Jam i bindur që ky vit ka më qenë edhe më i mirë se viti i kaluar. Jam i bindur që për çdo vit ne do të arrisim cilësinë e mësimit, do të arrisim edhe dashurinë edhe të nxënësve, edhe të arsimtarëve, po edhe seriozitetin në shkollë do të arrisim. Tani mendoj se jo në momente që nuk është me rëndësi vetëm komuna, vetëm kryetari i komunës, ose vetëm drejtoria arsimit kujdesen, mendoj se i gjitha kolektivet e mësimdhënësve, po edhe prindrit edhe qytetarët e Gjakovës duhet të tashënojnë këtë ditë në mënyrë më të mirë, në mënyrë më të fokusume, për shkak se në fund fundit nuk është vetëm klishe e ardhja fëmijëve tonë, është diçka që na brengos se cilin edhe kur është mirë na gëzon se cilin. Për dallim prej disa komunave ku mësimi nuk ka filluar në për të gjitha shkollat, një gjë e tillë nuk ka ndodhur në Gjakovë.